mirdita, mirë mbrëmash për të thënë këtu në Italin, mas dite, mbas i kalon ora 2, ato thonë mirë mbrëma, sepse po vjen mbrëmja. Dhe unë jam këtu, jam këtu, pas këm zirë foton gabim, unë jam këtu duke qëndruar në një stol, këtu duke së ditur mbas ditën e pushimit tim, por pushimi im është vetëm me juve. Me juve, të dashur miqtë mi, të dashur vëllezër dhe motra që më ndiqni, ju falenderoj shumë nga zemra që jemi edhe njëherë së bashku, duke inkurajuar me njëri tjetrin, le të ndajmë pak nga fjala e Perëndisë. Dje kemi folur, ndërsa kemi ndarë mbi pagëzimin me ujë, mbi marrjen e një vendimi që një besimtar pranon Jezus Krishtin dhe pastaj merr një vendim për t'u pagëzuar vetë ai. Bekime Blerina Django, Katerina. Bekime Bia Perëndisë, bekime Zotit Bekov dhe zemra. Ju dua shumë dhe unë juve. Ju kam zemër. Unë më duket vetja si kur jam larguar pak nga juve vërtet, por jam larguar fizikisht dhe jo shpirtërisht. Shpirtërisht jam ende me juve, sepse atë që Perëndia na ka vendosur në zemër, nuk mund ta mohojmë, nuk mund të rrim pa dhënë me njëri tjetrin. Erjona, Erjona, thasho, Nertila, të përqafoj zemër. Jo, pak, por shumë, Bia Perëndis, që më ngellet me rakë që vetëm një përqafim të kam dhënë, edhe kam ikur. Ishte një kohë shumë e shkurtër që u takuam së bashku. Nuk patë mundësi, da nga që unë kisha dëshirë për të takuar me gjithë vëllezërit dhe motrat në konferencë, dhe isha shumë emocionuar vërtet, por ja që u takuam të paktën. U takuam të paktën nga afër. Pata një mundësi më shumë për të takuar në Ertilën, kemi ngrënë një darkë bashku në Ertilën me burrin, me Erjonin, me vjerën e saj, kemi bërë një ungjëllizim në Tiranë me Ertilën, jemi bekuar vërtet shumë. Dhe shikoja Nertilën që insistonte për të treguar për shpëtimin një italiani, ishin gjetëm një dy italian, me kishin një qen, edhe ata ngulmovën. Unë po e flasë dhe ju shikoni pamjet nga deti. Shikoni ku ndodhem, lavdi Zotit, jam vërtet në një vënd të bukur që mund knaqem. Është vërtet edhe për mua Bia Perëndis, por më duket sikur kam një borxh ndaj teje, sepse nuk u takova, nuk qëndrova më shumë akoma, sepse ty të kemi sekretarën e faqes, kështu që më takon dhe të flisja pak më shumë me ty, sikur një drek, ta hanim së bashku, dhe ishte më mirë. Blerina, sa shumë e ka zënë mali, që kam biseduar me ty një natë deri vonë, edhe mendoj që të flasë prapë për së dyti, por do ti që nuk kemi folur më së bashku. Jo sepse nuk duam, por nuk e di pse, unë kam shumë miqë dashur dhe kam shumë miqë të mirë, në fakt, vërtet. Vetëm sekretarja ime jeti. O, Bia Perëndis, të më shkrive. Jo, të kemi sekretarën e faqes, taj, se kur, po, ti e sekretarja faqes. Unë të përgëzoj për këtë gjë, sepse është një dhunti që ti e mban fort, edhe vërtet e përdor këtë dhunti. Kur të doj Zoti, o Blerina, sepse kemi folur një natë bashkë deri vonë, sinqerisht, nuk doja të ndalonja së foluri me ty, se vërtet ishe një grua bekim, ke ndarë zemrën tënde me mua, dhe unë vërtet të përgëzoj shumë. Dëgjoni, kush ndan brëndësinë e zemrës së saj me një person, vërtet është një mike,
është një mike dhe duhet jesh dhe besnike ndaj asaj ose ati që ndan zemrën e ti me ty. Edhe vërtet është privilegj vërtet që një person të marri vendimin që të marri guximin të ndaj brëndësinë e saj me ty. Atë ishte duke menduar në qoftë se ne ndajmë brëndësinë brëndësinë tonë me Zotin Jezus Krisht. Sa gjë e mrekullueshme është kur ne ndajmë brëndësinë tonë me Jezus Krishtin dhe ai është besnik me neve dhe ai na don aq shumë vërtet. Ishte duke menduar vërtet kur ti ndan në brëndësinë tënde me një dikë tjetër, që as nuk e kisha menduar fare që të flisja këtë gjë, por më doli kjo Blerina Django që është në jeton në Greqi dhe na u shkëput interneti vërtet. Na u shkëput interneti se mua më flishe gjumë të natë. Prandaj. Edhe në qovë se kur dikush ndan brëndësinë tënde me ty, sa gjë e bukur është kur neve e vlerësojmë. Ashtu është dhe Perëndia, vëllezër dhe motra e të dashura, kur ne ndajmë brëndësinë tonë me Jezus Krishtin, që është më vërtet miku jonë, më besnik. Po ju tregoj një pëllumb tash këtu, që po më vjen vërdall, vërtet simbolizon frymën e Perëndis, unë i kam qef pëllumbat, vërtet, sincerisht shikojmë vërtet dashurinë e Zotit që është në jetën tonë vërtet dhe që vërtet e çmojmë atë zemrën e dikujt tjetër. Ashtu dhe Perëndia, vëllezër dhe motra, na e çmon brëndësinë tonë që ne ndajmë me të. Është shumë e rëndësishme që ne të ndajmë gjërat tona me Jezus Krishtin. Është shumë e rëndësishme. Lavdi Zotit. Rudina, mirë se erdhe. Rudina, të kam afër, kur do takohemi? Hajde se jemi këtu afër. Një ditë pushimi, unë e kam ditën e shtunë që vjen, e kam gjithë ditën pushimi. Hajde takohemi në San Marco, edhe bëjmë një gjiro bashkë, ham një pizza bashkë, pizzat do t'i pagua jonë. Ti vetëm paguaj rrugën, hajde me trenë. Deri në Piazzale Roma, hajde me tren, edhe të presa t'je ke treni. Dakord, ke ferrovia. Dakord? Hajde, motër. Bëj një ditë pushim. Kur e ke pushim ti? Lavdi Zotit. Unë po ju japë ca pamje nga deti, të knaqemi së bashku. Erudina, hajde të kalëm një ditë së bashku, pse jo? Edhe unë pastaj vi, jam dhe në orën 8 të darkës, pushim, edhe ti shko në shpi. Bëj ditën e shtonë pushim, që ta bëjmë të dyja pushim, që të kemi një mundësi për të qëndruar së bashku. Mirë, Rudina? Hajde, Rudina. Shikozi, po vjen një anije me shpejtësi, kjo e verdha, është, më duket se është DHL, ja? është, do më thënë, qaj thonë me kësaj postës? Postës DHL, posta që e Ysterionit. Posta Ysterionit, këtu ekzistojnë vetëm anije. Lavdi Zotit. Na hyri dhe Lefter Likaj. E di që nuk është Lefteri, po është gruaja ti, por besoj që është gruaja ti dhe lutem që kjo gruaja Lefterit na thot kush si e ka emrin, që ta mbajmë mend. Ilir Izeira, ja ku jam Ilir këtu në anë të detit, në duke soditur natyrën, duke soditur dhe juve, e Lavdi Zotit, ja ku na ka marr malli vërtet Ilir, kja qënë një kohë bekuar në Tiran, që kemi kaluar së bashku, jemi një orë së bashku, pak, jo shumë, po, qao, thonë këtu italianët, qao, zdinë gjë tjetër italianët, vetëm qao. E sa bukur është kur neve sot do dëshiroja të flisnja për mbasi marrim vendimin që ne të pagëzohemi,
Ej, nirtilla kondakciu Venecia. Ciao Venecia, vërtet Venecia është e bukur. Hajdeni, ju pres. Hajdeni ju pres këtu. Edhe keni nga unë një pizë, familjarisht nirtilla. Në të shtunë, një të shtunë, merrni vendimin e hajdeni pse treni është gati. Hajde. Mirë. Mbasi marrim vendimin për të pagëzuar vëllezër dhe motra, falenderoj Zotin një herë për Merin që sot më ka marrë në telefon. Është një motër nga Kavaja e i them motër tani sepse ajo ka pranuar Krishtin. Ishte në verë, lavdi Zotit. Edhe më mori në telefon sot edhe kam qenë kaq e bekuar. Vërtet, ka që inkurajuar sa ndonjëherë neve marrim nga ndonjëherë se kemi themi a kush po na dëgjon, a kush po na e varr, të gjithë ato që kanë pranuar Jezusin janë po të njëjtët ata, por do t'i del në një që hyn edhe një rastësisht. Lavdi Zotit. Më tha mua, faleminderit tha që më, tha faleminderit që më përgjigje. Më mori në telefon, në mesazher. Edhe unë më njëherë u përgjigja sepse e pash që ishte grua, se ndoshta ndonjëherë të pajor edhe nuk mund t'i përgjigjem, të them drejtën, nuk e di, por mirë është t'i përgjigjesh, por nga ndonjëherë unë njerëzit që nuk i njoh, pavarësisht se i kam bërë miq në Facebook, nuk kam dëshirë për t'i përgjigjur direkt. Sepse njeriu flet një herë në mesazher, prezanton veten, kush jam, nga cila kishë jam, çfarë unë besoj e këtë ndej, dhe pastaj mund të flasësh në telefon. Por do t'i kjo motra, Meri, quhet, e kam bërë mik në Facebook, që nga nga Kavaja, lavdi Zotit, edhe kjo motra më merë në telefon dhe më thot që unë gëzohem, thot, kur ti del atje dhe dëgjoj, të dëgjoj me vëmendje, dhe nuk të dëgjoj ndoshtar direkt, thot, por unë të dëgjoj, thot, dhe kur ti largohesh, kur mbaron vidja. Dhe për këtë u gëzova shumë, sepse ne na duket vetë, na duket sikur na dëgjojnë vetëm ata që janë tani në online. Por ama ka njerëz që të e shikojnë videon edhe më vonë. Dhe për këtë më gëzovi zemra vërtet kur më foli që un kam jam inkurajohem kur ti del thash lavdia i takon Perëndis, sepse ne jemi njerëz me besimtar dhe un nuk e di kur ti del un kënaqem shumë dhe prekem shumë. Lavdi Zotit i thashë, do të tregoj, tha, kam lexuar Kur'anin, tha, i lexoj, tha, ato suret e të tëra, edhe unë i thashë, mirë, se do të flasë tani prapë në telefon, do të amarë, do të flasë direkt me të, edhe ti flasë të vërtetën. Por, lutuni për mua, vlezër dhe motra, sepse unë kam dëshirë që këtë të vërtet t'ja u tregoj njerëzve, jo për t'i vrarë. Nuk dua t'i vras me fjalën e Perëndis. Nga ndonjëherë drita është dritë, kur ti e vendos dritën tjerëve direkt, ata verbohen dhe tremben, ha? Prandaj unë duhet kem kujdes kur flasim me dikë që akoma nuk është shkoputur nga bota, nuk është shkoputur nga gjërat. Ajo akoma, domethënë, qëndron duke besuar në ato gjëra që ka kaluar vërtet. O shpresa gjoni. Amen, gloria Dio. Kush është kjo shpresa gjoni, moj motër? Kush je, moj shpresa gjoni, që je në Itali, lavdi Zotit? Nertila. O, Nertila, kur të radhë në takon në tajapim në pizën. Po, qa thu me Nertila, qa thua? Po, erdhe këtu me Nertila, o nuk të letë pagosh pizën, se je në vëndin tim. Vetëm hajdeni të kalim një kohë bashkë. Zotit bekoft, shpresa gjoni edhe ty. Zemra dile, Zotit bekoft shumë. Paqja Zotit me ty, motër, dha sa do të dëshiroja që të takoja ose të flisja në telefon nga je, ku jeton. Pse jo? Të jemi duke u bashkë biseduar si motra në Krishtin Jezus. Thamë që duhet, mbasi marrim pagëzimin,
Mas i mbarin marrin vendimin për të pagzuar në ujë pasi ti ke pranuar Krishtin dhe i Krishti është bërë shpëtimtari jetës tënde me anë të besimit, me anë të hirit dhe ti ke marrë një vendim për të pagzuar në ujë, por ama jeta jote tani nuk të përket ty, i përket Zotit tonë. Haleluja. Po do të dërgoj unë numrin zemra dilës. Ta dërgoj unë shpresa Gjoni, shpresa Gjonis, e ke bërë S, P, H, R, E, S, A, Gjoni, Gjoni, e ke bërë, ashu, dakord, unë banë në Romë, oh, që ke afer moj, në Romë, Roma, që ke afer, në Roma me Venecien, atash unë më dukshet si kur jam në Perugia, pra ndaj thëm jemi afer, kam harruar që unë kam ikur nga Roma tani, me gjitha të, un jam në Venecia tani, shohim, një muaj kam kontratën, shohim për lëvizjet që nuk e di se si Zoti do më drejtoj. Motra të dashur, vëllezër të dashur, juve dëgjues të dashur që më dëgjoni për herë të parë. Shumë vite më parë, një njeriu dënuam me vdekje, me varje. Ë, ju e dini që kanë qenë këto ligjet më përpara që dënoshin me vdekje dhe me varje. Pati shumë diskutime publike në lidhje me të. Pak ditë para ekzekutimit arriti një mesazh se atij i ishte dhënë falja. Kur drejtori i burgut e informoi të dënuarin në lidhje me pezullimin e dënimit, ai u shokua nga përgjigja që mori nga i dënuari. Unë kam mbaruar punë me jetën, nuk dua falje, i tha. Drejtori i burgut u hutua dhe pyeti guvernatorin se çfarë duhet të bënte. Përgjigja që i erdhi ishte: "Falja që nuk pranohet është thjesht një letër e grisur." Duhet të veprojmë dhe të pranojmë faljen e Krishtit, të cilin ai e fitoi për ne në kryq, aleluja, në mënyrë që ajo të jetë e vlefshme për ne. Jozueu ishte drejtuesi i çifutëve, pasi vdiq Mojsiu. Ha? E dini? A ishte njeriu që drejtoj që futet në marrin e qyteteve të tokës së premtuar nga Perëndia. Në fund të jetës së ti, në fund të jetës së ti, Jozueu mblodhi gjithë izraelitët e rëndësishëm për të takuar me të në qytetin e Shekemin, pasi i ritreguan historit se çfarë bëri, kishte bërë Perëndia për popullin e ti, a i ju kërkoj atyre. Pra, tani kini frikë Perëndin dhe shërbeni ati me gjithë besnikërinë tuaj. Por nëse të shërbyrit e Perëndis duket i pa dëshirueshëm për ju, atëherë zgjidhni për veten tuaj në këtë ditë se kujt do t'i shërbeni. E lexoni Jozueu 24:14-15, e thot kjo fjalë. Tani kini frikë nga Perëndin dhe shërbeni ati, me gjithë besnikërin tuaj, por nëse të shërbyrit e Perëndis duket i pa dëshirueshëm për ju, atëherë zgjidhni për veten tuaj në këtë ditë se kujt do t'i besoni, kujt do t'i shërbeni. Të gjithë njerëzit duhet të marrin një vendim në këtë drejtim. Të mos marrësh një vendim do të thotë të vazhdosh të ecësh në të njëjtën rrugë që ke ecur deri tani, përgjat rrugës të gjerë. Izraelitët ju përgjigjen Jozueut: "Ne do t'i shërbejmë Perëndis." Ne do t'i shërbejmë Perëndisë. I krishteri rrem, vëllezër dhe motra, le të shikojmë tani këtu se si është i krishteri i rrem. I krishteri i rrem. Ka shumë vende në Bibël ku Jezusi dënon për kushtimin jo të sinqert ndaj Perëndisë. Sot është në mod të lavdrosh dikë që ka një farë besimi. Çfarë do të jetë ai? Jezusi kur nuk ishte aq naiv. Ai ishte interesuar për të... Ai ishte i interesuar, interesuar për të parë që njerëzit po ndiqnin dëshirat e Perëndisë. Çdo gjë tjetër, sado qëllime të mira të kishte, nuk do të kënaq Perëndin shumë nga mësuesit e ligjit dhe fariseit. Në kohën e Jezusit ishin shumë të përkushtuar në besimet e tyre fetare. Ato i merrnin këto më shumë seriozitet. Megjithatë, Jezusi
Jezusi nuk mendonte se ky përkushtim ishte aq i mirë për Perëndinë. Ai mendonte se ishte thjesht një fe drejtuar nga njeriu. Çdo gjë që ata bajnë, bëhet që të shihet nga njerëzit. Haleluja, o Jezus Krisht. Ki mëshirë Perëndisë shenjtë. Ai mendonte se ishte thjesht një fe drejtuar nga njeriu. Çdo gjë që ata bëjnë, bëhet që të shihet nga njerëzit. Vlezër dhe motra, nëse neve jemi tani direkt, për shambull, dhe nëse tani direkt neve jemi, jam këtu unë, zemrë ma një Perëndia, jam ullur të gestorit duket hija, ja ku jam, ja hija im është, por e kam drejtuar, është hija, nuk jam unë, po është hija, jam shtetër për 7 palqefe, dhe dora ime po ju drejtohet juve tani. Në qoftë se unë tani jam duke dalë këtu sepse për të dukur nga njerëzit, Zoti e një zemrën time dhe Zoti pas mëshirë, duhet quhem profet e rrem, vërtet. Quhem profet e rrem sepse ne nuk e bëjmë këtë gjë për të dukur nga njerëzit. Nuk mund të dalë këtu unë për të dukur nga njerëzit. Më kuptoni? Në qofë se unë e bëj këtë gjë për të dukur nga njerëzit, Zoti pas të mëshirë vërtet e dert mëshirë në ti bëj mua që të më ndryshoj jetën time vërtet e të mos jem ajo personi që të quhet i rrem vërtet. Për shëndetja o Kristina Mazhi, dodaj, Zotit bekoft zemra ime, Zotit bekoft Shpresa Gjoni, Zotit bekoft Vjollca Burhanaj, shumë faleminderit, bekime edhe për ty Vjollca. Çdo gjë që ata bëjnë bëhet që të shihet nga njerëzit. Mateu 23 vargu 5. Jezusi e urrente hipokrizinë dhe donte ta sulmonte atë hapur. Të njëjtit grup njerëzish fetar, ai u tha: "Ju hipokrit. Ju jeni si varre të lyer me të bardhë, të cilët duken bukur nga jashtë, por nga brenda janë plot me kockat e trupave të vdekur dhe çdo gjë të papastër. Në të njëjtën mënyrë nga jashtë ju dukeni si të drejtë, por nga brenda jeni plot me hipokrizi dhe të keqe." Nëse neve tani na është drejtuar se këtu është një rrugë dhe kalojnë dhe njerëzit, më falni, edhe kam dhe një anije këtu përballë me një burr, edhe nuk kam ka ta çoj telefonin, ta largoj këtej, kam njerëz të tjerë që janë duke fol në telefon, por ha motra rëngjëllushe, zemra ime, o Zotit bekoftë, shumë faleminderit që je duke qëndruar me neve. Dhe vërtet, Zotit bekoft shumë, lutemi për ty, motre dashur, lutemi për ty që vërtet të jesh vërtet e mbajtur në dorën e Perëndis, vërtet je duke u mbajtur në dorën e Perëndis, normale, se ke 30 vite që je duke u mbajtur në dorën e Perëndis, dhe besojmë, motre dashur, që vërtet Perëndia të marë kontrolin e trupit tatë, familjes tënde. Dhe vërtet më qove një mall tani, sepse më ka ngelur me rakë që nuk të takova, dot nuk erda, dot nuk ish si vjet këtë muaj. Më ka ngelur me rakë që unë jam vërtet isha duke, kam kaluar një kohë në Korçë, në Bilisht, me duke unë gjelizuar. Edhe vërtet unë nuk kisha mundësi për të ardhur asë një të djelë, sepse kisha dhe mëman ti me smurë edhe nuk pata mundësi vërtet të vinja. O, motër Sadete, mirë mrama, Isaia, mirë mrama motër dashur, Zotit bekoft shumë. Dhe vërtet më emocionove tani, sepse ndjem fajtore. U takova vetëm me Hamzajn edhe me Suadën, vërtet u takova dhe me ty nuk u takova dot, me gjithmonë, me gjithatë,
unë e di që Zoti është me ty. Haleluja. Nuk kam takuar as njëri si vjet nga kisha ime. Dhe vërtet ndihem pak e si jam angësuar. Vërtet, sepse kisha ime në fakt e dua shumë. Jezusi e urrente hipokrizinë dhe donte ta sulmonte atë hapur. Të njëjtit grup njerëzish fetar ai u tha, ju hipokrit, ju jeni varre si varre të lyer me të bardhë, të cilët duken bukur nga jashtë, por nga brenda janë plot me kockat të trupave të vdekur. Dhe çdo gjë e papastër, në të njëjtën mënyrë nga jashtë ju dukeni si të drejtë, por nga brenda jeni plot me hipokrizi dhe të keqe. Ka shumë rëndësi se si dukeni përpara, dukemi përpara Perëndis. Unë jam veçanërisht shumë i ndërgjegjshëm në lidhje me këtë, sepse unë kam qenë një krishter i rrem, thotë Pali. E konsideroja kishën dhe shkollën fetare si jo frymëzuese për të thënë më të paktën. Unë kisha mësuar atë shumë teologji, sa të mund të jep një përgjigje të arsyeshme ndaj pyetjeve të përdrejtë për drejta, kështu e konsideroja veten të krishter dhe vendos një kisha anglisë. Në formularët që duhet të plotësoja, kisha e anglisë është shkurtimi në anglisht për kisha e anglisë. Më pas shkova në universitet dhe takova një grup njerëzish për kushtimin të cilëve ndaj Jezusit ishte shumë frymëzues. Ata pëlqenin të njëjtat sporte që pëlqeja unë, ishte zbavitse të rrije me ta. Megjithëse vinin nga kisha të ndryshme, kishin të përbashkët të njëjtin përkushtim të thellë ndaj Jezus Krishtit. Ata më merrnin të që të dëgjoja predikime dhe biseda dhe gradualisht mu bëhe qartë se unë nuk isha plotësisht si duhet të isha me të vërtet. Në fakt unë isha një krishter i vërtet, nuk isha një krishter i vërtet akoma, thot ky shkrimtari që ka bërë këtë librin. Ky shkrimtari që ka bërë këtë librin, ta shikojmë si quhet, një minut, Kura për jetën, Bernard Palmer, thot. Tani, mund të shikoni edhe në YouTube, mund të gjeni shkrime nga kjo, libra të tjerë. Më pas, thot, shkova në universitet dhe takova një grup, e thash këtë. Një ditë, thot, një mik mëftoj të shkoje në dhomën e ti, ku një Amerikani quajtur George Verver do të mbante një fjalim. Pra, a i kishte mbaruar shkollën biblike, por ama Zoti e kishte lejuar të ndodhin të gjëra që a i të ndryshonte drejtimin e duhur. E kujtoj shumë, thot, mirë atë mbrëmje si të ishte tani, ishte një dhomë e madhe për një student që unë u ula në dysheme. Aty nga fundi dhomës, a i foli mbi një varg nga letra parë e Gjonit, le të mos dua me fjalë, por me veprime dhe në të vërtetë. Vëllezër dhe motra, një njeri që don vetëm me fjalë dhe jo me vepra në të vërtetë, ai është një krishter rrem. Unë them një krishter rrem ose një krishter që akoma nuk ka marrë ndryshimin, drejtimin e kundërt. Nuk ka ndryshuar drejtimin e duhur që duhet të marri. Kuptoni? Dërsa i fliste, unë kuptova se përkushtimi im ndaj Perëndis s'kishte gjë tjetër veç se fjalë. Dhe sa më shumë dëgjoja, aq më tepër e kuptoja se Perëndia donte që unë të bëhesha i vërtet. Më pas shkova në dhomën time dhe u gjynjëzova anash krevatit, thot ky, dhe luftova betejën. E dija që Perëndia donte të isha i tij. Por çfarë do të mendonin miqtë e mi të tjerë? A duhet të përkushtoja me të vërtetë jetën time Perëndis? A nuk mund ta shtyja këtë vendim? Një pjesë e imja e dinte se Perëndia donte që të bësha i krishterë. Por pjesa tjetër vazhdonte të mendonte arsyet pse duhet të prisnja. Do të më duhej të përfshihesha me togën e Perëndis. Aleluja. Pra Zoti don që ne të përfshihemi me togën e Perëndis. O, mimoza, të përqafoj, të përshëndes dilja, edhe uroj që nëse nuk është bërë akoma operacion vajza jote, të bëhet në dorën e Perëndis, të jetë vërtet dora Perëndis mbi ato doktora që Megi të jetë e shëruar plotësisht në emër të Jezus Krishtit. Shpallim gjakun e Jezus Krishtit mbi trupin e saj, shpallim shërimin e plot mbi trupin e saj, shpallim qëndresën e fort në besimin e plotë në jetën tënde
dhe mos u dërzo motre dashur, por ki kurajo dhe vazhdo duke besuar, vazhdo duke u theluar më shumë, dhe duke besuar, duke luftuar betejat e tua, vërtet, në përmjet besimit në Jezus Krishtin, ti do të shikosh vërtet brekulli të panumërta në familjen tënde. Të përqafoj, të përqafoj, të përqafoj, të përqafoj, moza. Të përqafoj, s'kam pas kohë, motra ime, se jam në punë. Edhe ju bekoj shumë arta, gart, kam marr vesh që ke normal që kemi nevojë për lutje të gjithë, dhe vërtet kemi nevojë për lutje të tërë, dhe vërtet do të lutemi vërtet. Haleluja. Le të lutemi për njëri tjetrin. Le të lutemi vërtet tamam, që vërtet forca Perëndisë, të jemi vërtet në këtë togën e Perëndisë. Të jemi në të vërtetën e Perëndisë, të jemi njerëz, mos jemi njerëz me fjalë vetëm, por të jemi edhe njerëz me vepra. Të jemi njerëz që vërtet të jemi të vërtetat e Perëndisë. Haleluja. O Zot i dashur, të falenderoj Zot Perëndi që na ke dhënë këtë mundësi dhe privilegj Perëndi për të qenë përpara fronit tënd Zot në këtë mbasdite Perëndi. O atë qiellor, unë dua të falenderoj Zot i dashur që prezenca jote Zot është kudo që ne jemi o Perëndi. Të lavdëroj dhe të adhuroj Zot, të adhuroj Zot Jezus. Të lavdërojmë Zot, të adhurojmë Perëndi, të kërkojmë të thrasim o Zot. Të thrasim në këtë mbasdite edhe një herë Perëndi e shenjtë. Faleminderit Zot që na ke bashkuar në togën tënde. Faleminderit Zot që në tashmë jemi të tutë o Perëndi. Na jep forcë Zot që të jemi bërës të fjalës tënde. Na jep forcë Zot që të jemi të vërtet në ty Perëndi e shenjtë. Zot kërkojmë Perëndi fitore në ty Zot Jezus. Kërkojmë Zot Jezus që ti të veprosh në jetën e gjithë secilit prej nesh në mënyrë personale Zot. Perëndi e gjallë, unë kërkoj Zot i dashur bekimin tënd për çdo motër personalisht që ti e nje dhe ti e don personalisht o Zot në mënyrë të veçantë o Zot, ti e di nevojat që ne kemi o Zot. Për shembull, o Zot, un kam një nevojë të veçantë Perëndi. Un ta vendos o Zot nevojën time në fronin tënd të lavdishëm o Zot. Perëndi, merri gjithë nevojat tona o Zot, personalisht, gjithë secilin prej nesh o Perëndi. Merri o Zot sot në këtë mbasdite o Zot, dhe ashtu si është duke ecur kjo anije shpëtimi o Zot. Ashtu si është duke ecur o Zot, duke ecur, le të vinë lutjet tona o Zot përpara fronit tënd Zot lavdishëm në këtë mbasdite o Zot. Le të jenë angjëjt e tu Zot duke shërbyer në këtë mbasdite. Le të marrin o Zot personalisht o Zot nevojat tona Perëndi e shenjtë. Dhe ne ti kërkojmë, Zot, në emër të Jezus Krishtit. Ne kërkojmë prezencën të andë, Zot. Ne kërkojmë fuqin të andë, Zot. Ne kërkojmë burojën të andë, Zot. Ne kërkojmë prekjen të andë. Në emër të Jezus Krishtit, Zot. Ne kërkojmë, Zot, Jezus, që ti të veprosh, Zot. Të zgjasësh dorën të andë, Zot, Jezus. Mbi gjithë se cilën prej nesh, Perëndi. Haleluja. Zot, falenderoj që ti na dëgjon lutjet tona. Faleminderit Zot që na pranon kështu si ne jemi, Perëndi. Faleminderit Zot që ti ke një plan për gjithë se cilën prej nesh, Zot. Të lavdërojmë dhe të adhurojmë Perëndi e shenjtë. Merri në shqyrtim, Zot, nevoja tona. Na prano Zot Jezus agjërimin që ne jemi duke bërë Zot mbas orës 4 dhe deri në orën 8 të mëngjesit. Pranoje agjërimin që ne të bëjmë me gjithë zemër. Në emër të Jezus Krishtit ne lutemi dhe themi amen, amen, amen. Haleluja. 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 Lavdi ty Jezus. Oh, haleluja. Vim ne sot të adhuroj, vim për para teje Perëndi, vim si që jemi të adhurojmë, vim për para teje Perëndi, vim. Çdo gjuhë do të rrëfej një ditë, ti je Zot. Çdo gjuhë do të përulet për ty. Por thesari mbetet për ti je Zot.
Ti je Zoti, vinë për para teje Perëndi, vinë. Haleluja, haleluja, Jezus, i bekuar qofsh o Zot, i bekuar qofte emri ju të Perëndisë shenjtë. Ta adhurojmë Zot, të lavdërojmë Zot. Ta adhurojmë dhe ngrem lart emrin tënd Jezus Krisht. Haleluja. Haleluja. Derdhu frymë shenjt mbi ne. Derdhu frymë Zotit mbi ne. Derdhu frymë shenjt dhe lëviz, lëviz mbi jetën tonë o Zot. E na ngrej në nivele të larta o Zot. E na beko Perëndi shenjt. E na ndihmo Zot të marrim ndryshimin, të ndryshojmë drejtim Perëndi. Haleluja. Na ndihmo Zot, na ndihmo Zot të kemi një pendim në jetën tonë, Zot, të shërbejmë ty, Perëndi shenjt. O, Zot, le të themi sa për mua dhe shtëpinë time, do të shërbejmë ty, Zot, haleluja. O, le të marrë një vendim sot, le të marrë një vendim sot, o, Zot, që sa për mua dhe shtëpinë tonë, ne do të shërbejmë ty, Zot, haleluja. Lavdi ty, Jezus, haleluja. I bekuar qofsh, o, Zot, i bekuar qofsh të emri ytë, Perëndi shenjt. Qofsh i bekuar, o Zot, në jetë të jetëve, o Zot. Qofsh i bekuar emri yt Jezus Krisht. Zot, në ndimo të marim drejtim të ndryshëm. Në ndimo, o Zot, në ndimo, Perëndi shenjt. Në ndimo, o Zot, Jezus. Që drejtimi ju në Zot jetë i sigur të Zot, dhe drejtimi ju në Zot jetë në ty, Perëndi. Haleluja. Lavdia të përkasi vetëm ty, o Zot, haleluja. Një ky përkushtim për të penduar dhe për të ndjekur Zotin është jetësor. Haleluja. Nga fundi shekullit të parë kishte një kish në qytetin e pasur të Laodices. Tani është në Turqi. Ashtu siç ndodh shpesh, kisha reflektonte dobësitë e shoqërisë ku bënte pjesë. Ata besonin në doktrinat e duhura dhe si pasojë ishin të kënaqur me vetveten. Por Perëndis i vinte për të vjell nga vetë kënajsia e tyre. Veprat që bënin tregonin se ata ishin të vakët në përkushtimin e tyre ndaj Zotit. Zoti pas mëshirë, Perëndia i nxiti që të bënin diçka në lidhje me këtë situatë dëshpëruese. Kështu që jini të zellshëm dhe pendohuni. Ju a ku jam? Unë qëndroj tek tera dhe trokas. Nëse dikush dëgjon zërin tim, thotë ke zbulesa, dhe e hap derën, unë do të hy dhe do të ha me të dhe ai me mua. Me zbulesa 3:19-20. Megjithse këto fjalë i drejtoheshin një grupi besimtarësh që ato vlejnë për të gjithë neve, sepse ne të gjithë duhet jemi të zellshëm. Nuk mund të bëjmë shaka me marrëdhënien tonë me Perëndinë. Jezusi kërkon që të pranohet me kushtet e tij dhe ai pastaj do të na japë jo vetëm faljen që na duhet për të qëndruar para Perëndisë, por njëkohësisht edhe entuziazmin e pranisë së tij në ne ndërsa jetojmë me të. Në vitet e para të këtij shekulli, peshkopi Taylor Smith po predikonte në një katedrale të madhe angleze. Ai po theksonte nevojën e mbar njerëzve për të bërë një fillim të ri me Perëndin sipas kushteve të tij. Ai tregoi historinë e drejtuesit të drejtë të çifuteve, Nikodemit, i cili erdhi për të takuar Jezusin natën dhe i tha: "Të them të vërtetën, asnjë nuk mund të hyjë në mbretërinë e Perëndisë nëse nuk ka lindur nga uji dhe nga fryma. Nuk duhet habitesh nga thënia ime, ti duhet të rilindesh." Peshkopi vazhdon madje edhe ai njerëj, padyshimi i mirë, kishte nevojë që të kthehej drejt shpëtimtarit të tij dhe të niste një fillim të ri, para se të bëjë subjekt i mbretërisë së Perëndisë, një nga njerëzit e Perëndisë. Të dashur njerëz, të dashur miq, të dashur vëllezër dhe motra, mos e zëvendësoni lindjen e re me asgjë. Ti mund të jesh antar i një kishe, por antarësimi në kishë nuk është lindje e re. Vetëm nëse lind përsëri nëse lind përsëri, mundet një njeri të shohë mbretërinë e Perëndisë. Në të majtën e peshkopit ishte ulur kryedhjaku, i veshur me rrobat e tij zyrtare. Duke i drejtuar atij, peshkopi i tha: "Ti mund të jesh edhe një kryedhjak, si miku im në sol, dhe të mos jesh i lindur përsëri, sepse nëse një njeri nuk ka lindur sërish,
nuk mund të shohë mbretërinë e Perëndisë dhe vazhdoi më pas me predikimin e tij. Një a dy ditë më pas, peshkopi i mori një letër nga kryedhjaku. Ti më zbulove, i tha. Un kam qenë një zyrtar kishe për rreth 30 vjet, por kur nuk e kam njohur gëzimin për të cilën flasin të krishterët. Kur nuk mund ta kuptoja, un kam bërë një thjesht një shërbim legal, thoshte. Nuk e dinja se ç'i problem kisha, por kur ti më drejtove direkt dhe the ti mund të jesh edhe një kryedhjak dhe të mos jesh i lindur përsëri, e kuptova më njëherë se cili ishte problemi. Un kur nuk kisha ditur për lindjen e re. Pra, lindja e re është shumë e rëndësishme, vëllezër dhe motra, që po ju flas tani, se jam duke shkuar në shtëpi tani dhe kam orarin e plakës që do të hyj brenda në shtëpi dhe kam nevojë vërtet që të më kuptoni, sepse nuk mund të qëndroj më shumë me juve, edhe duat që vërtet të më kuptoni, sepse jam duke hyrë në shtëpi tani dhe nuk mund të vazhdoj më shumë. Tani jam këtu ke lagja, do më thanë, sa po hyra, dhe i bekojmë të njerëz që kalen rrugës, e martë Jezus Krishtit, janë njerëzit për mua për herë të parë që i shikoj dhe i bekoj gjithë këtë qytet. Zoti din pse më ka lejuar që unë të jem këtu, plaka shumë e hapur për Krishtin, lavdi Zotit, se po ju tregoj, plaka shumë e hapur për Krishtin, dhe vërtet jam e bekuar që jam duke qëndruar këtu në këtë qytet, e di pse kam thënë, Zoti din pse më ka lejuar që unë vi. Ndoshta dëshira që unë kam për të parë një qytet ndryshe, fakt nga qytetet e tjera të Italisë, por që lavdi Zotit që unë jam këtu me juve, mos shikoni ndërtesat e vjetra, shikoni pallatet e vjetra që janë, se kështu i lënë kështu. Kështu i lënë të palyera, sepse janë antike. Nga këtë palati këtu për balë meje, për shambëll është, mbas meje, është i palyër, tamam si më duket si palatet e Shqipërisë, por që është ndryshe. Vlezër dhe motra, unë vërtet jam e bekuar që kam këtë gruan që jam duke shërbyer. Sinqerisht ndjehem mirë sepse kjo është e hapur për Krishtin. Kur e kam hapur televizionin kjo CTI, që është kanali 248, më duket, 248. Është në teke italiani. Ajo më tha mua nuk kam dëgjuar kur një predikim të tillë. Unë e kam pasur, tha, prift dhe na fliste për Jezusin, tha, por, tha, në këtë mënyrë, tha, unë nuk kam dëgjuar, tha, kur një predikim të tillë. Edhe kemi qënë, tashi gjithë darkë, ne ndjekim predikimet e predikuesve gjithë darkë italisht. Si Zoti ka vepruar, 93 vjeqa jo, akoma nuk ka dëgjuar për Krishtin. Ka njerëz që akoma nuk kanë dëgjuar për Krishtin, ha? Edhe jo pa qëllim, unë kam thënë Zot, më drejto ti. Ajo është grua e mirë, e dashur, e gjithë me edukatë të mirë, por ama i mungon një gjë. I mungon Krishti. Dhe para se ajo të vdes, ajo do të shpëtohet, sepse do t'i japi jetën Jezusit. Unë jam e bindur që Perëndia do të më drejtojë në një ditë të flas realisht asaj. Të flas drejt për drejt, dhe ajo do të pranoj Jezusin, do të bëj lutin e shpëtimit, lavdi Zotit. Jam e bindur për këtë gjë, që edhe për një, Perëndia do të më përdori, por edhe për shumë të tjerë, pse jo, Perëndia do të më përdori, lavdi Zotit. Ja duke kaluar njërzit në për këtë rrugë tani, unë i bekoj në emër të Jezus Krishtit, Zoti më dhënë mundësi për të bërë një ungjëllizim, por njërzit të zbesin nga traketi, e kam shumë afër të shtyp disa libra, disa kam dëshirë për të bërë ca, për të shtypur disa fletushka, dhe pse jo, unë të ke mundësi për të ndarë ungjillin këtu në këtë vend. Që Zotit më bekoj, nuk jemi pak, unë jam një këtu, por nuk jam vetëm, unë kam Atin dhe Birin dhe Frymën e Shenjtë me mua. Nuk jam vetëm. Jam me juve që më mbani në lutje, por jam
edhe me atin, me birën e frymën e shenjtë dhe jemi shumë. Pra, kur ne jemi me atin, me birën e frymën e shenjtë, ne jemi katër. Amen. Zotin abekoftë dhe dashuria Perëndis dhe hiri Zotit ton Jezus Krisht dhe bashkësia me frymën e shenjtë, qofshim ne nga sot dhe për gjithmonë. Le të marrim drejtimin e të ndryshojmë drejtim. Vëllezër dhe motra, të bëjmë vullnetin e Perëndis. Mos jemi vetëm krishterë sipërfaqësor, por të jemi krishterë duke bërë vepra të mira. Haleluja. Jo vetëm me vepra të mira, por duke besuar në veprën e Krishtit që do të bëj në jetën tuaj. Nërtila të përqafoj të gjithëve. Zoti ju bekoft, ju përqafoj në dashurinë e Krishtit. Haleluja. Ju dua shumë, vërtet. Lutuni për mua. Mos harroni. Lutuni për mua, për Alketën, për neve që do të fillojmë agjerimin në orën 4 deri në orën 8 të mëngjesit, do të fillojmë agjerimin. Unë do ta filloj pak më vonë tani, sepse do shkoj të ha diçka dhe pastaj nesër në mëngjes të mos ha deri nesër në mëngjes. Të krishterë që të ndryshojmë brenda nesh. Brenda. Zoti ju bekoft. Zoti ju bekoft, Ertila, faleminderit për mbështetjen.